Ka ardhur një hadith profetit alayhis salatu selam që përmend dhe na tregon i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam këtë gjë dhe thot: 3 persona është obligim nga ana e Zotit, që Zoti askush nuk e obligon atë, po ai vetë ja ka obliguar vetes. Thot 3 gjëra Zoti ja ka obliguar vetes se do t'i ndihmoj ato drejt për së drejti. Thot njëri prej tyre, thot profeti alayhis salatu selam, thot ai person i cili martohet për të ruajtur ndershmërinë e tij. Ai person i cili martohet për të ruajtur ndershmërinë e tij. Profeti alayhis salatu selam po na tregon se Allahu xhel xhelalu ka premtuar se do ta ndihmoj atë njeri i cili martohet për të ruajtur ndershmërinë e tij, do ta ndihmoj. Dhe ndihma e Zotit është nga më të ndryshëm. Dhe kur njeriu martohet për të ruajtur veten e tij, për të ruajtur nderin e tij, për të bërë një obligim dhe për të bërë një adhurim, patjetër që Allahu xhel xhelalu, thot profeti alayhis salatu selam, do ta ndihmoj atë, qoftë fizikisht, qoftë moralisht, qoftë shpirtërisht, qoftë dhe materialisht. Pra nga të gjitha format do ta gjej dhe do ta ndjej ndihmën e Zotit në të gjitha mënyrat. Ka një hadith tjetër profetit alayhis salatu selam, ose i mfal një ajet kuranor ku Allahu xhel xhelaluhu e nxit besimtarët që të martohen dhe në fund fare thot: "In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli." Nëse ato janë të varfër, Allahu do t'i pasurojë. Pra që do thot njeriu duhet kuptoj që martesa, në momentin që njeriu e bën martesën për të ruajtur veten e tij, do të kuptoj se Allahu xhel xhelalu do ta ndihmoj, do ta pasuroj. Nuk do të jetë pengesë e martesës se unë s'kam punë, nuk do të jetë pengesë e martesës se unë s'kam asgjë. Për sa kohë njeriu përpiqet, për sa kohë njeriu mundohet, për sa kohë njeriu është aktiv, nuk është parazit. Pra nuk është njeri i cili është demen, por është njeri që përpiqet, pastaj punët e rrezikut janë të Zotit xhel xhelalu. Ka shumë njerëz të cilët përpiqen, dikush Allahu ja hap, dikush kanë çështje që i takon Zotit. Ama ti si besimtar, në këtë rast do të kuptosh se në momentin ku njeriu martohet, do të thotë se Allahu xhel xhelalu do t'i pasuroj këta njerëz. Pra do t'i ndihmoj këta njerëz. Pra ai i cili martohet, Allahu xhel xhelalu do ta ndihmoj atë njerëz. Thotë Abu Bekri radhiyallahu anhu, sahabi i nderuar, thotë binduni Zotit në atë që u ka urdhëruar tek martesa, thotë që ai të realizoj premtimin e tij. Dhe kush është premtimi i tij? Që t'ju pasuroj. Pra, binduni Zotit xhel xhelaluhu në atë që ai ju ka urdhëruar tek martesa. Pra i bën thirrje të rinjve që ju të cilët i keni mundësi për t'u martuar, bëjeni veprim. Pra, martohuni, bëjeni këtë që Zoti xhel xhelalu ju ka urdhëruar, se Allahu do t'ju japi atë që ju ka premtuar. Dhe kush është kjo në këtë rast? Pasuria.